bëj tjetrit me gisht, kush e figurante, kush merr kaq Se po të ngrej më lart te titrat. E kupton sa robi vdek. Po të ngrej më lart te titrat. Jo pas edhe, po ti shet lëkurën, të shet trupin. Fole ti që shite, ke shit çdo vajzë të mundshme, po hajde tash. Po ku merr vesh ti nga dashuria e? Ku merr vesh ti nga sedra? Merr vesh ti nga dashuria. Vajtëm vajtëm përputhen me gjithë dashurinë, ku merr kur merr vesh nga dashuria. Viktimizohet. Përdor historinë e vet, e del. Hajde, hajde. Viktimizohet për famë. Violina numër 4, del sot. Turpi më i madh. Violina numër 4. Ene turpi më i madh të mrena je ti. Sa të hapet televotimi? Ti e ke biletën që ke për ti. Votoni të pëlqyerin. Po ky kush është? Edhe që iku Ilir Vrenozi. Po ky kush është do thotë? Se ti e di që kishe pre biletën. Po ky kush është? Nuk të do njeri këtu. Po ky kush është? Ty nuk të do njeri këtu. Këtë javë ka. Se ti ke nuk ke çfarë t'japësh këtu. Ka se s'bën. Kush është në gjumë? Kush s'e kap asnjë lloj gjëje? Mirupafshim. Se çfarë do majmë kot me bukë njerëz? Ja, ty të vjen turp, ti ha turpin me bukë. Do majmë kot njerëz. Si puna jote han turpin me bukë. Me bukë me çaj, shyqyr ke bukë thash ti. Të haje me turp. S'kam marrë me 10 kg protein me vete. Ke inat? Jo fare. S'kam ça kompensoj. Ke inat? Ti ke ça kompenson. Ha ke inat? Prandaj duhet palestra.